Qindra biznese në vend ulën qepenat për t'i treguar qeverisë se janë kundër përfshirjes së tyre në skemën e TVSH-s. Ashtu sikur se u paralajmërua një ditë më parë, nga ora 11 deri në orën 12, qindra biznese të vogla tek tregu elektrik, tregu Çam, Metreseja dhe tregu ushqimor në Tiranë ulën qepenat duke pezulluar aktivitetin e tyre normal. Tregtarët e cilësojnë futje në skemën e TVSH-s si një taks shtesë. Po ngrihen çmimet, po unë s'ka, jo. Rri në Angli kam 20 e sa vite, këtu është skandal, është skandal, shkurt. S'pa më bukme me këte loj të rekdje që më bëjmë. Nuk ka, po vëllë e shpar fru, kusht do vjetë dhe këtu, me shpar të dhe? Pa lek, nuk ka, me nëru malë me malë, këtu është me ble, me shqitë me ble. Ka pasur edhe nga ta tregtarë që nuk ju bashkuan protestës. Ma dje në disa raste ka pasur edhe përplasje mes tregtarëve për shkak të organizimit politik të kësaj proteste. Nuk e mbyll qepenën. Po, nuk po e mbyll se nuk e shqetësuar nga TVSH-ja apo të përballon edhe. Po puna ka rënë për të gjithë, është vetëm për neve, është për të gjithë. Ka rënë puna për të gjithë, po jo të mbyllim qepenën. Pse ta mbyllim qepenën? Për të treguar mbështetje, deputetët e Partisë Demokratike kanë qenë pranë bizneseve që ju bashkuan kësaj nisme. Ata i bën thirrje qeverisë që të dëgjojë biznesin e vogël dhe të heqë dorë nga kjo nisme, të cilën e quajnë kriminale. Nuk jemi këtu me ofru shqiptarëve të djeshmen. Po një krahasim bëhet. Sa ka qenë taksa dje, për para se të vitej dirama sa arsot, sa ka qenë çmimi naftës, sa ka qenë çmimi energjisë. Se si biznes, pa energji nuk mund të punosh. Kjo është tepërt, themi, kjo duhet jetë sinjali. Kjo qeveri duhet ndaloj, nuk mund taksoj çdo gjë. Punë s'ka, ku do të japi punë këtyre që e mbyllin. Kështu që nga kjo pikpamje qujmë gabume ekonomikisht, qujmë gabume dhe moralisht, dëmton edhe tregun e punës, edhe biznesin e vogël në përgjithësi. Edi Rama me politikat e tij shkatërruese po e rëndon biznesin e vogël dhe nuk po bën gjë tjetër veçse po orienton atë drejt një grusht të njerëzish dhe pushtetarësh dhe i po detyron familje shqiptare që kanë biznese të vogla për të mbyllur ato. Sot mendoj që ka një sensibilizim goxha të madh i cili duhet ta bëj këtë qeveri të reflektoj për sa i përket tyre masave shtrënguese që po jep. Në orën 12, bizneset ju rikthyen sërish normalitetit, duke ngritur qepenat për të vijuar aktivitetin e tyre tregtar. Siç është paralajmëruar, biznesi vogël do të vijojë protestën deri në momentin që do të ketë reagim për ta nga qeveria. Nga data 1 prill, bizneset që kanë xhiro vjetore mbi 2 milion lek do të paguajnë taks mbi fitimin, duke u bërë pjesë e skemës së TVSH-s.